Margarita Gjepa, artista aktore, është personajji të të karrierës, që për mbledhë, kontributin të fuese 7-10 vjeqarë të dhe, dhe në kinatografi dhe në të atër, si dhe rolin jashtë zakonisht matë, që ka dhe për emancipimin e gruas në Shqipëri. Shmimi në karrierës e kemi qdo vitë, është një i veçanë, nuk ka lidhje me angazhimin atë vitë, ama ka lidhje me një karrierë të tërë, që këta personajji që kanë fituar, konkretisht Margarita Gjepa, kanë ushtruar në funksion të shëqërisë shqiptare dhe të artit në rastin konkret.